42 të infektuar në 24 orë në Elbasan konfirmuar edhe nga Ministria Shëndetësisë. Duke se situata vërse përkeqësohet në vend ku njëjti trend konstatohet edhe në Elbasan. Një nga institucionet ku janë konfirmuar të infektuar është ajo shërbimeve publike në bashkinë Elbasan. Sa i takon situatës në shkolla dhe në këtë të fundit, numrat vërse rritën. Ndërkohë mes institucioneve të infektuar është edhe Spitali Psikiatrik Sadik Dinçi. Sipas informacioneve zyrtare në këtë spital janë konfirmuar pozitiv me COVID, 14 pacientë ushtruar si dhe 6 mjek, 2 prej tyre janë dërguar në spitalin Shefqet Ndroqi në Tiranë ku pasi morën trajtimin mjekësor, u kthyen sërish në spitalin psikiatrik. Ndërkohë dhe njëri prej mjekëve shëruar pasi u trajtua sërish në spitalin ambulator. Drejtori i spitalit psikiatrik Arben Rukçi shprehet se pas hetimit epidemiologjik, është identifikuar pacienti zero dhe është trajtuar me terapinë e rekomanduar nga mjekët. Pas 14 ditësh në terapi intensive, i u ritestua dhe më pas rezultoi negativ, ndërkohë që parametrat fizik dhe psikiatrik u vlerësuan në normë. Personat që kanë rezultuar pozitiv me COVID, por që kanë simptoma të lehta, aktualisht po trajtohen në ambientet e spitalit psikiatrik. Rruçi njofton se është njoftuar sektori epidemiologjisë pranë njësisë vendore të kujdesit shëndetësor Elbasan dhe pritet nga IShP një inspektim për hetimin epidemiologjik të rasteve të shfaqura në spitalin psikiatrik të Elbasanit. Ai thotë se janë marrë të gjitha masat për sigurimin e medikamenteve të nevojshme sipas protokollit, ndërsa për rastet e rënda do të bëhet në mënyrë të menjëhershme transporti në spitalet e specializuara.